Bëj vetëm diçka në këtë moment që mos të humbasësh asnjë lajm duke klikuar butonin subscribe. Të arratisura prej 2 muajsh, zbulohet vendi ku janë fshehur motrat Berisha. Antonella dhe Mariela Berisha vijojnë të mbeten në Arati këtu e 2 muaj që nga sulmi brutal që i bën influenceres Klea Prenga në një lokal të kryeqytetit, të cilin e goditën me shishe qelqi në fytyrë. Që prej fillimit të gushtit nuk dihet asgjë për fatin e 2 motrave, duke u bërë 2 nga emrat më të kërkuar nga policia. Ndonë se konflikti ende nuk është mbyllur, burime për Panorama kanë zbuluar se 2 motrat janë arratisur në drejtim të Dubai. Në TikTok, persona të afërt me Antonelën dhe Marielën kanë bërë me dije se pas ngjarjes në një nga lokalet e Tiranës, motrat janë larguar më njëherë, duke marrë me vete edhe djalin e vogël të Marielës. Në fakt, të shpeshta kanë qenë rastet kur në rrjet është përfolur se të dyja motrat janë larguar më njëherë nga vendi dhe tashmë janë strehuar në Dubai. Një gjë të tillë e konfirmojnë edhe miqtë e afërt të dy motrave, duke bërë me dije se ndonse në Arati, të dyja vazhdojnë të mbajnë kontakt me miqtë dhe bashkëpunëtorët në Shqipëri. Që nga fillimi i gushtit, ku Antonella dhe e motra u shpallën në kërkim, policia nuk ka reaguar në lidhje me ecurinë e hetimeve apo rreth vendndodhjes së tyre. Por përtej kësaj, një përplasje në rrjetet sociale ka nisur midis 24 vjeçares dhe nënës së motrave Berisha ditët e fundit. Klea Prenga ka publikuar një koment të Donika Marashit i bërë më 8 gusht, kur dhe ka denoncuar publikisht sulmin brutal të ish konkurentes së përputhen dhe motrës së saj ndaj 24 vjeçares.